mbrëma të gjithve, mirë se takohemi në argument. Sërish epilog negativ në Bruxelles, sa i përket hapjes negociatave të vendit me Bashkimin Evropian. Shkas për debatin e sontëm është vetoja bulgare, si dhe sfidat e Maqedonisë veriu gjatë rrugtimit të saj integrues, te kalimin e pengesave në politikën e jashtme dhe te kalimin e sfidave në drejtim të implementimit të reformave brenda për brenda në vend, kthimin e besimit të qytetarit tek funksionimi i institucioneve për të dëshmuar se jemi shtet multietnik dhe me vlera europiane. Për të diskutuar në këtë temë, sonte në studio kam të ftuar dy panelistë, analistin zotin Ilir Luma, mirëmbrëma zoti Luma. Mirëmbrëma. Mirë se takohemi në argument. Mirë se u gjetëm. Dhe zotin Faton Aliti, mirëmbrëma zoti Aliti. Mirëmbrëma. Mirë se takohemi. Si gjem. Zoti Aliti, do filloj me ju. Në fillim veto nga ana greke dhe pastaj u ndryshua metodologjia nga Franca. Me insistim. Po, dhe tani veto nga pala bulgare. A nënkupton kjo dështim i bashkimit e Europian që nuk arriti të bindë Bulgarin për të heqë dorë dhe të përfillojt korniza negociuse dhe të filloj konferenca e parë ndër qeveritare si që ishte paralajmëruar për në nëntor? Dështim nuk do thoja në këtë moment, është herët për të thënë dështim, por ajo që është e sigurt është se kjo situatë tash, pa dyshim se e bie në pik pyetje kredibilitetin e vetë BE-s në rajon. Tash për rikthimin, themi, të besueshmërisë, interesit amerikan, do të presim, si duket, edhe disa muaj. Deri sa konsolidohet administrata Biden, po? Deri atëher, mendoj, sepse unë kam përshtypjen se kjo administrat nuk ka qenë aq e koncentruar në regionin tonë. Si mbas gjitha saj që kemi ndje, kemi ndëgju, administrata e re me siguri se do të ketë presim, që do të ketë një qasje më ndryshe dhe jetë ma e interesume. Dhe deri atëher, mendoj se kjo situat me këtë insistim të Bugarisë, do thëja jo principiel të shprehen but, do të vazhdoj. Ata kanë edhe zgjedhje vitin e ardhshëm. Mendoj se edhe kjo është një faktor i cili bën pak më të ashë për në gjendrimet e tyre, sepse vetë ata e kanë kontribu që disponimi brenda Bugari, brenda popullit Bugar, tjetë kjo, jo vetëm pushteti aktual. Kjo është që nga 25-ta, sepse edhe insistimi i tyre është para 25-tës ta pranoni historinë tuaj si Bulgare, nga 25-a këndej të shofim që ka do bëjmë, pa edhe ajo të ashkohës fundit me në bas të deklaratës zonje Zaharieva, shofë se edhe me aqë nuk janë të knaqet, por nga ajo që ledzojmë, dëgjojmë edhe nga zyrtar të bashkimit e Europian, po edhe të shteteve të themi u theqëse, po tash edhe kryesuoses me Bashkimin Evropian Gjermania, deklaratat e tyre të gjithat japin të kuptosh se Bulgaria në këtë qëndrim ndaj Maqedonisë është e vetme. Dhe pikrisht kjo bën që zoti Karakaçanov, i cili ishte krahas premierit në samitin e Sofjes. Tja për, si e para njëra i nuk e di se që ka, okej, si nën kryetari i qeveris, mirë po, me gjitha të është ministri mbrojtjes. Dhe nuk e di a e kishtë vendin në një samit ku bisedohen qështje ekonomike dhe
infrastrukturore, ajo ndoshta ishte edhe një provokim, por të gjitha mesazhet që vijnë nga zyrtarët e Bashkimit Evropian, lënd kuptojnë se ata janë vetë, gjë që sigurisht se e shef edhe zonja Zakarieva, edhe zoti Karakaçanov, dhe kjo sigurisht ju shton nervoz dhe bëjnë ndonjë hap të ose deklarat jo mirë të menduame si këta të fundit, sepse diplomacia nuk mendoj se është ka për qëllim të nxit antagonizma më tepër. Nuk mendoj se diplomacia duhet të ketë për qëllim të shtoj mos marrëveshjet, por duhet të ketë kundërtën kompromisin, dhe unë deri tash mund ta përgëzoj për qëndrimet dhe për reagimet e pjekura të palës tonë, themi, të Republikës Maqedonisë, se nuk janë përgjigjur në këta provokime me të njëjtën masë, dhe mendoj se kanë bërë mirë, për shkak se reagime të tilla me të njëjtën masë e pam se ku na çoi me në rastin me mosmarrëveshjen me Greqinë më herët. Tek e fundit, ne duhet kemi parasysh se ne jemi ata që aplikojmë, ashtu si edhe në rastin me Greqinë, është pozicionet janë të njëjta. Ne jemi ata. Ato që e lut mos e hidhra. Ata janë brenda dhe pavarësisht provokimeve, mendoj se duhet jemi më të matur në reagime dhe kam përshtypjen se deri tash pala jonë bën atë që duhet bërë. Shohem, ka edhe një shansë si pas Ministrit Punëve të Jashtme deri në mbajtjen e konferences së parë ndërqeveritare, zoti Luma, çfarë mendoni ju? Në pyetjen e njëjtë, a dështoi Bashkimi Evropian? Ajo që duhet veçohet nga tërë ky problem, kjo problematikë në fakt, është atë që e parashtruat në pyetje tuaj, rrugtimi i Maqedonisë drejt Unionit Evropian. Një rrugë që e bëri drejt NATO-s e arriti me sukses, tashi ka një rrugë tjetër, kjo është pak më e vështirë për ta tej kalu, sepse shtetet aspirante, konform rregullativave të Unionit Evropian, të shteteve që janë tani më anëtare, janë marrë vesh që gjitha shtetet që do të antarësohen, që dëshirojnë të antarësohen dhe duhet të kalojnë një rrugë të gjatë dhe të shumë të vështirë, duhet të përqendrohen në dy elemente bazë për t'i tejkalu ato, mandejt jenë pjesë e Unionit Evropian. Ato elementet ndërlidhen me reformat shumë të vështira dhe të dhimshme brenda shtetit dhe pjesë që i takon marrëdhënieve ndërshtetnore, bilaterale, duke veçuar shtetet që janë fqi, apo cili do qoftë shtet, mos ketë kontest mes dy palve, mes dy shteteve. Në këtë drejtim, kontestin ndaj Maqedonisë e çfaqi Greqia për mes emrit Maqedonisë, dhe tani, jo tani, por qysh atere, kjo daton në fakt sa i përket Bulgarisë, tani që ne themi jemi në një situatë mos marveshje dhe paralajmërimi të vetove. Mirë, ashtu është termi veto quhet, por ka diçka që edhe pala bulgare thiret në atë. E ajo është marveshje që është arrit mes Maqedonisë dhe Greqisë, në shkruar, ashtu pra marveshje për fëqinësit të mirë, në shkruar në një gusht 2017, së do me thanë 3 vjetë e 3 mujë egziston një dokument i tiju që obligon edhe palen bulgare, edhe palen makedonase, shteteve bulgare dhe shtetit Maqedonisë, që ti përmbushin ato klauzula që janë rendit në mënyrë taksative në atë marveshje. Pjesa që i takon të Greqisë u tejkalu, ashtu si u tejkalu, kishe të pakënaqur edhe nga pala bulgare
po edhe nga pala makedonase, dhe ende kemi të atil që thiren kinse është bot trafti dhe i shtetit, emrit, identitetit, për mes ndrimit të emrit. Kemi nga pala bulgare gjithni ato që janë në opozit, tash opozit e ateshme është edhe në pozit, dhe në fakt gjitha paralajmërimet se mund të ndryshon marveshjet me karakter ndërkombëtar nga do një qeveri i arshme, nuk është e vërtet, ata e dëshmoj edhe pala greke. Të kthehemi në kontestin e Maqedonisë me palën bulgare. Në atë marrëveshje ka disa pika që sipas mendimit tim, tash mund ky mendim edhe të hasë ndonjë kritik nga cilëdo palë, qoftë nga pala bulgare apo nga ajo maqedonase, ku mua që më kanë rënë në sy janë dy pika shumë me rëndësi. Njëna është mes tjerash, tash nuk e di me pikat renditjet në bazë të dokumentit të marrëveshjes. Nuk është rëndësi, është pikë e marrëveshjes. Është pikë e marrëveshjes ku thuhet se pala maqedonase dhe pala bulgare duhet të tejkalojnë gjitha kontestet mes veti dhe të zgjedhin këto në bazë një pikë në cilin gjithni pretendon pala bulgare, është për historinë e përbashkët. Ai ekziston. Nuk mund të ndodhi brenda NATO-s, zotë Duma. Jo, po, do vim edhe deri do vim edhe te ajo. Po ajo që sipas meja është pengesë pikërisht sepse ky formulim në këtë formë e vep Maqedoninë, pretendimet e Maqedonisë për të dalë si entitet prej zanafilës e këndej si krye këput maqedonase, në bazë këti nenit e pengon Maqedonin për të dalë në balë të problemit, sepse kur thuot se me një shtet dhe një kom tjetër ke histori të përbashkët, duhet të ceket prej kur fillon ajo histori e përbashkët dhe kur mbaron. Problemi, si pas mendimit tim, gjithë një në këtë drejtim, është edhe për të tejkalu këtë problematik dhe këto konteste mes palës maqedonase dhe greke, lidhje me gjuhën, historinë, kulturën dhe problemet tjera etnike që janë konform kësaj klauzule ka dhe të përbashkëta, ato duhet të definojnë në mënyrë taksative komisioni i cili është formu në bazë të marrëveshjes për fqinësi të mirë, dhe ai komision 2019 si pas pretendimeve të palës bulgare, nuk e di pala Maqedona se nuk kam hasë ndoshta ka pas, ai komision në mënyrë të njëanshme ka ndërpre kontaktet për të vazhdu bisedimet për t'i tejkalu këto mos marrëveshje mes palës Maqedonase dhe palës bulgare. Si pas mendimit tim, gjithni, ky problem, ky komision është dasht t'i azhroje punët, t'jetë ma efikas dhe ma, si të them, t'jetë ma i hapur kashi opinionit, që edhe qytetarët e Maqedonisë, edhe ato të bulgaristë kenë informata për çka bisedohet. Dhe takimi i fundit që ishte para një muaj apo dy se siri kur u ndërpre, edhe atje erdhen në një situatë që ishe një pat pozicion që pala bulgare, po edhe ajo maqedonase, thanë se nuk janë të kënaqur nga bisedat deri ku kanë arritë për personalitetet historike, me emën tashmë të përmendi Goce Delçeve e kështu me radhë, për natyrën dhe karakterin e gjuhës maqedonase, është gjuhë krye këput që rjedh nga do një rranjë të pavarur, apo ka diçka të përbashkët. Këto janë çështje që duhet ekspertët, që janë pjesë e këtyre komisioneve, të zgjedhin këto probleme. Njohurit e mia, së paku për gjuhët slave, sepse gjuha maqedonase, bulgare, sërbe, e kështu me radhë, janë pjesë të përbashkët të gjuhëve slave, cilat gjatë një periude historike, ndal nga dal, janë vequ dhe i kanë karakteristikat e vetat veçanta. Bie fjala
ky kontekst nuk është vetëm mes Maqedonisë dhe Bullgarisë, edhe pretendentët më përpara të që kanë hyrë në Unionin Evropian, ta veçoj Irlandën me Anglinë, apo Skocia tash se ditë, Skocia po me Anglinë, kanë pas probleme të ngjajshme që periudhën me vazhdosh një periudhë kohore më duket se 20 vjeçare, madje sipas disa informatave vazhdojnë edhe më tutje të bisedojnë që ti definojnë gjërat që janë të përbashkëta mes këtyre shteteve që kanë pas kuptuar historitë të përbashkët. Kemi Gjermaninë me Austri, dy shtetet veçanta me një gjuhë të përbashkët. Dhe këtu nuk ka, do të kemi në të ardhmen problemet që se di si do rrjedhe antarësimi i Serbisë në Unionin Evropian, a do të kontestoje bie fjala Kroacia. Janë gjana që tashi janë pjesë të pakuptueshme të palës bullgare që i bën karshi Maqedonisë me këtë tentim se gjuha Maqedone për shkak të gjajshmërisë me gjuhën bullgare duhet të jetë është legjitime kjo që po e kërkon pala bullgare, a ka formulë që procesi i integrus, konferenca e parë ndërqeveritare, që nuk do thotë se ne hymë në BE. Ajo do thotë fillimi i bisedimeve dhe rrugëtimi pastaj shumë i gjatë. Prandaj quhet veto për të hapur rrugën. Ka ndonjë formulë, ndonjë format që kjo punë të tek kalohet? Unë që në fillim thash kjo është punë dështuar të paktën në kryesimin gjerman, tani për tani. Lutem, kur është përpilu dokumenti, do më thanë, marveshje për fëtinësit mirë, dhe kur pala Maqedona se ashtë pajtu për një histori të përbashkët, këtu jep shans Bulgarisë, të ne tashi nuk mund të themi se Bulgaria s'ka drejtë, se ata gjithë një thire në këtë nenë. Në këtë pik të marveshjes, thonë ka dale se ne kemi histori të përbashkët, deri këtu ja, bie fjala, Goce Delçevi ka deklaru, ka dokument se është bulgar, por është angazhu për një Maqedoni, si pas konceptit ati, e veçant nga ai shtet bulgar. Që do tëtë, edhe kjo është element i pa kontestueshëm historik, që jep drejt Maqedonasve, tonë ka dale pa marë parasysh se kjo është deklaru kështu, a i takon pjesës geografikisht Maqedonase në të Kukusha, sëri ka ishe se di vident Lindja, dhe më thënë, pala Maqedonase... Kukushin dhe ka Greqia, tiku. Jo, jo, mirë, kjo është pjesa në Greqi, aktualisht është në Greqi, por është si region geografik Maqedoni. Kështu që në këtë drejtim, them, kur bëhen marveshjet, duhet palët tjenë shumë të kujdesh. Kështu, tashi nuk duhet dalë ka tema, kemi kështu marveshje, mes Kosovës edhe Serbisë e kështu rrath, ku faktori politik, diplomatik kosovar, ka qenë i pakujdesshëm në formulimin e pikave dhe tash vujnë. Ajo është temë tjetër, nuk është temë. Po, dhe këthehem pikërish në këtë. Kjo është një element i marveshjes që është në fuqi dhe që janë zotu, se edhe një napal, edhe tjetëra, do të respektojnë. Është një problem, po ashtu... Cilën pikë, doktor, më falë? Tashi, unë tash pikë, unë duhet të nëzeri dokumentin, është marrë... Kam një paqartësi, këtu, nuk... Këtë ku është paqartësi, në cilin moment? Marveshja për fëtinësit mirë nuk ka asë një zgjidhë. Flas marveshje mes Bulgarisë dhe Maqedonisë, që është ratifiku për të te kalu problemet mes palës Maqedonase. Ashtu titulot edhe për fëtjinsit. Po nuk ka kur një vendim aty, s'ka asë një zgjidhje. Jo vendim, ka pik në cilët... Jo, ka, duhet mirë një barveshjen të lezoni, do të hasni që këtë që themune, këtu para opinionit të në them, edhe në që se ka dikush do një duk. Të shu thoni se në atë marveshje është kështu kur do të lezoni kanë marë obligim që i palët marin obligim që të nisen nga historie përbashkë. Të nisen nga historie përbashkë, po jo se obligohen të deklarojnë se kanë historie të përbashkë. Jo, kanë historie të përbashkë, të obligohen, të nisim me biset. Jo, është shumë mire spjegume obligimi të lezoni, po mire është të lezoni. Dhe më thëmë, për shkak, me që se ato shumë mirë, edhe pala Maqedonase, edhe pala Bulgare nuk e mohojnë atë historitë përbashkët. Këtu është problem. Ka individ që mohojnë,
Politika zyrtare, kur e ka nënshkrujt, ai që e ka nënshkrujt, a nënshkrus është nga pala Makedonase, zoti Zaev, premier, në atë kohë që ka qenë, edhe zoti Bojko Borisov për palen Bulgare. Është një element që, simbas mendimit tim, është da të shtjen shumë të kujdesshëm atëherë, edhe ta këshin formulu pak më ndryshe, bie fjala, si që thotë, zbjarë, Kjo nëse interpretohet marveshja, pikat në marveshje, a nënkupton kjo, se Macedonasi duhet ta mohon identitetin, gjuhën... Jo identitetin, nuk thamë ne ta mohon. Sepse ashtu... Nuk kërkon edhe pala Bulgare ta mohon identitetin. Ata kërkojnë, ajo që është e përbashkët, pajtohen se derin që këtë periut dhe primet për bë shumë gjëra kanë qëtë përbashkët. Deklaratat e Zaharjevës janë pikrisht që Konventin gjuksore të vitit 1999. Kjo ishte sot që e tha zonja Zaharjeva, respektimin e konventës gjuksore të vitit 1999. Unë nuk di qarë parasheja e konvent, nuk e di në që se dikush ka leta tot, por edhe diçka të them që është po ashtu në bas të këtyne pikave që janë hudhë në këtë marveshje, atje obligohen palët që janë nënshkruës të marveshjes, mos bëjnë pretendime qofshin ato individuale, private, institucionale, për ofendim të palëve të kundërta. Që nga pala Macedonase, këtu individ, grupacione, ka që e bëjnë ata, gjithsesi ka edhe nga pala Bulgare që të bëjnë të njëjtën gjë. Zonja Zaharjeva shfaq politik zyrtare të Bulgarisë, dhe ajo gjithmonë duhet ketë kujdes në çka thiret. Ajo që kontestohet te ne, që sipas meje po ashtu është shumë gabim i madh, e kontestojnë thënien e Zaharjevës se Maqedonia ende bën politikën, vazhdon politikën e Titos. Që, unë nuk e di, mora vetë, të shi nuk kam edhe informat, edhe kryetari i komunës pas ka ba një farë veprimi që janë bështet në rrugën e Titos kështëmë ratë. Këtu kemi një dualizm politik, dhe më thënë, dihotomi politike që e të jo në aspektin psikologike dhe psijatri, ku një shtetë që shkëputet nga një politikë cilin e logaritë si dështuar gjërmëtani dhe i takon komunizmit dhe hap një rrugtim tjetër të demokracisë funksionale për qenë pjesë edhe të këtyni institucione europiane, nuk mundet ende mbështetet në një politik cilin e ka gjyku në momentin kura shkëput nga aj rrugtim i asaj politike. Ajo është pjesë e historisë të Macedonisë, e kështu me ra. Kontestohet, bie fjala, elementi fashist bulgar nga ana e Macedonisë. Por në atë element fashist, në që se këthemi në histori, vetë Gjermania është baba i fashizmit që është pjesë antare e Unionit Europian. Por ajo Gjermani në një periudhë kohore, mënyrë shumë të qartë e ka bë prerjen radikale amb amputacionin me fashizmin. Por edhe ka pranu të kaluarën e vetë fashizmin. Një moment, por se Macedonia në visi së ne ban atë amputacion për të nda nga ajo politik e komunizmit të dështuar. Po edhe Bulgaria në fakt me gjithë këtë bagaj historik, që historia në për librat që kemi mësuar na të regon një periudhë të fashizmit, apo nga anë Bulgarëve. Dhe tani, Bulgaria kërkon që kjo pjesë të hiqet, të mohohet, dhe më nëllë se Bulgaria nuk ka pas pretendime fashiste. Ka spjegimin e vetë historik, ajo është tash teori, edhe ato dhe ta... Po, vetëm të ndëgjeme dhe zotin Aliti Qafat? Po, vetëm të mbaroj këtë, letëm baje mend fjallën, ndëgjove edhe atë sedia Karakaçanove, Zahareva e kishe thanë, duke që Zahareva, thotë ne kemi qenë në në pushtetin pjesë, do më thanë Bulgaria, në në pushtetin social-nacional Gjerman, nuk kanë qenë në Italinë e fashizmit Mussolini, kur hysh në terminologi dhe në ideologi, ata kanë drejtë tonë, jo, ne kemi që edhe Gjermanias ka qenë në atë aspekt fashiste si që ka qenë Italia,
flas tash teorinë e veprimeve. Nuk është kjo është çështje përsëri them, por ajo që është shumë e rëndësishme është ndërprerja. Ata kanë bënë ndërprerje të fortë. E tash të kthehem në ata që tha Vetoni para së mençuri kur hasen në kontradikta. Duhet të ketë mençuri diplomatike. Atje duhet të arrihen kompromisi. Mirpo në faktografi nuk mund të bësh kompromis nëse fakti është kështu. Pjesa e fashizmit bulgar, ata qysh atëherë kanë bërë ndërprerje. Ata kanë qenë, si që bani edhe Italia. Ende duke zgjat lufta, ata eliminun populli. Ta shi populli e merat atë iniciativ. Populli italian edhe populli bulgar, pa marë parasysh, ende pa mbaru, pa unë nënshkryt marveshja e se lufta e dytë botnore mbaron mënyrë zyrtare me hudhjen e bombës atomike në Hiroshima dhe Nagasaki, ndërpritet, në më thanë, 25 në zdi, kur është data 9 maj është ajo, dhe në këtë drejtim mbaron lufta e dytë botnore. Ata fashizmin e rëdzojnë para se të kryet kjo. Edhe ata kanë drejt në aspektin historik, thonë ne këtë si popull e kemi eliminu. Në këtë drejtim mund të ketë probleme nesër mbas nesër, edhe pjesa që ka qenë aspektin historik, Shqipëria me Itali, që janë temat tjera. Prandaj them, këtu duhet menquri. Ajo që ka qenë e përbashkët, duhet pranohet se atë e përbashkët. Identiteti Macedonas, pa marë parasysh prej kur filon, është identitet fakt imbaru. Ekziston kombi Macedon, pjesa dërmuese e Macedonas, pe kur them pjesa dërmuese, nuk janë të gjithë, sepse edhe një element ka, bulgarët që thiren, se di 150, 200, 100.000 pasaporta të qytetarve Macedonas. Pa marë parasysh për çfarë arsye janë marë ato pasaporta, regulativa për të marë pasaportin bulgar është të kesh priardje bulgare. Të deklarohesh të ke priardje bulgare. Si? Të deklarohesh të ke priardje bulgare. Ajo deklarohesh, ka do me thanë? Që nuk do të thotë se detyrimisht ke priardje bulgare. Atere, ti nuk mund të deklarohesh se je kështu, a në fakt nuk je. Po ja, një paralele shumë thjeshtë të kohës fundit. Kishim shumë gorana edhe petara, të cilët konkuronin për x vende pune, këtu në Macedoni. Të cilët në të fletë paraqitjen ose në ato dokumentat për konkuru, e kanë shkru që nacionalitetin e ka shqiptar. E bankje shqiptar? Jo, nuk. Ajo është malversim. Ajo se bëmë bukë. Ajo duhet ka atje certifikat, ajo që është kur është registru, ka në certifikat si është deklaru. Kështu që janë ato gjana nuk mund tjenë. Ti mund të ndrojsh për katësi. Ajo kërkush nuk përzjet. Në një moment, të ishë, unë tash, ma, nuk jam ky, po jam ky. Ajo është qështje individuale personi. Po këta që kanë deklaru dhe kanë marat pasaport dhe nëzjerin se gjyshi, katra gjyshi, dikur, kanë dokument, se ajë qonë prej katastrofës. Jo, vetëm deklarat, nuk që e nasë një dokument. Jo, kanë ata, kanë qonë dokument se janë me preardhe bulgare dhe Bulgaria thiret në ata. Kjo është, këto janë defektet e palës makedonase dhe janë të si të qarmatosur para surmeve bulgare. Këtu e kam fjale. Dhe këtë kjo pun, duhet Macedonia të ketë parasysh që të tejkaloj e këtë problem. Duhet gjinden ka mënyra si duhet zgjidhet kjo problem, por ajo është, atë problem para prakish duhet të zgjede komisioni i cili nuk ka qenë efektiv edhe i aftë për të tejkaloj këtë problemet. Atere, zëti Fadon, me këtë bagash historik që Sofia Zyrtare do të fusi në kuadër të kornizës negociuse, a mund të vazhdohet procesi integrus me të kaluarën me një bagash tuk e futur aty, dhe Titon, Stalinin, Hitlerin, në këshu mëra? Procesi do vazhdoj. Tash ka ngecje. E dukshme është. Është shumë evidente edhe ajo se Bulgaria për momentin blokon. Po kjo nuk do të tëtë se nuk do ketë vazhdim të procesit në një të ardhëme relativisht tafërt. Kur? Në ndajun.
Pas zgjedhjeve në Bullgari. Mendoj se janë prill, mendoj se janë prill. Në pravë erën arshme. Shansi i dytë për Maqedoninë, sipas ministrit për punë jashtme zotit Bejar Osmani që tha është data 9 dhjetorit. Kur duhet të mbahet konferenca? Kanë tash aq sa mund ta lexoj un, kanë shpresa se megjithatë do të mund. Shpresa sepse në a duhet në kuptim të deklaratat e duhet ta tejkalon vetveten në këtë kërkesa që jo, parashtron. Jo, nuk Palem, besoj, jo, nuk besoj se bazohen aty, por bazohen në atë se megjithatë kanë akoma shpresa se presioni gjerman i apo stafati i zotit Rot. Ashtu edhe Merkel, ose Mihail Rot. Has ishte okay, mos tash nuk më kujtohet emri. Megjithatë, shpresat e ministrit Osmani dhe gjithë stafit diplomatik janë aty, ashtu siç e lexoj unë. Te ndonjë sukses eventual i presionit të Gjermanisë, konkretisht të gjithë bashkimit evropian. Ndaj Bullgarisë, jo ndaj neve, sepse unë vazhdoj të qëndroj pavarësisht gjitha argumenteve që na i dha doktori, i vazhdoj të jem shumë i bindur se Bullgaria është e vetme në qëndrimin e saj. Bile, ta është dushke edhe një hap më të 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 ja kemi këthy me të njëjtën mas. Do të thotë, ashtu si që tash është Bullgaria ndonjëherë edhe qesharake, zyrtarët e Bullgarisë, dhe unë nuk pajtohem kur thotë doktori se të dy palët ofendojnë. Jo, të dy palët ndoshta në popull media sociale, po, mirë po vetëm Sofia zyrtare ofendon. Shkupi zyrtar nuk ofendon. Që është një qasje krejtësisht ndryshme nga ajo që shkupi kishte ndaj Athinës, gjatë kontestit në Athinës. Kjo e bën pozicionin e Maqedonisë në bashkimin Evropian shumë më të fort se sa atë që kishim ndaj Greqisë. Mandej, pse është më i lehtë pozicioni tash i Maqedonisë? Sepse gjatë kontestit me Greqinë, letër njoftim në Kombet e Bashkuara, në regjistrin e shteteve në Kombet e Bashkuara, Maqedonia nuk kishte. Tash ka. Ka emën, mbi emën, numër AMS, gjuhë e cila flitet, e cila shkruan, gjuhë maqedonase, shprehimisht, në atë regjistër. Dhe emri është Republika e Maqedonisë Veriut, nuk është ish Republika Jugoslave Maqedonës, ose firom po në anglisht. Pala Bulgare, të tani kjo më e pranon, thot, deri 1925 të në është problemin, pasta ju mund të thuani, mund të quani, si të doni. Po deri atëherë, edhe gjuhën maqedonase e fut në atë kategori. Ishim të bëjmë një paralele si, mes kontestit lingvistike, po gjuhë zyrtare e cila flitet në Maqedoni. Fare nuk ja përmendën. Ato se nuk e përmendin emrin është tjetër gjë. Ajo bile është e definuar në marrëveshje se si do t'i drejtohen njëra tjetrës. Vetëm si do t'i drejtohen njëra tjetrës, palët. Mirë po, nuk ka asnjë zgjidhje në atë marrëveshje. Ska zgjidhje, nuk jep zgjidhje, ajo është vetëm kornis për se si do të zhvillohen negociatat që përfshin, për shembull, formimin e një komisioni cili do merret me këtë me atë. Dhe mungesa e asaj zgjidhjes tani u bë moll sherri që Pala Bullgare mund t'i kujtohet diçka. Pikrisht, mirë, po Pala Bullgare them se është në moment edhe qesharake kur insiston edhe ata zyrtarët më të lartë të Sofjes, insistojnë që në fund, sipas kërkesave të tyre, del që Maqedonasi duhet tashë të tjetë deklarohen se janë me priardhje bulgare dhe se flasin dialekt të bulgarishtë, si jo maqedonisht. Mandej, nëse deri para disa ditve insistonin të gjejmë se kemi të pranojmë oficialisht se kemi historit përbashkët deri 25-ën, mandej, shofim si a bëjmë, më e fundit, deklarata më e fundit, besoj se është e fundit në lidhje me kontestin e Maqedonisë, zonja Zahareva shkon edhe më tutje, thot ju duhet të distancoheni nga politikat e ish Jugoslavisë dhe Titos. Sepse
shiqotash çka thot. Sepse kjo është në interes të Moskës. Është nonsens, për ajo e thot. Si mund të jetë në interes të Moskës bllokimi i zgjerimit të Bashkimit Evropian? Në fakt, bllokimi është në interes të Moskës dhe atë e bën pikrisht Sofia. Tash mos t'i futemi bisedës se do ndrim temën ku ka ndikimin më të madh sot Moska an Sofia an Shkup. Unë jam i bindur se që ajo vepron kështu sepse disponimi nuk ishte i tillë kur ajo pranoi Maqedoninë me emrin e saj kushtetues. Ishte e para ndërshtetet që e pranoi Maqedoninë me emrin e saj kushtetues. Dhe vazhdon të thotë se Maqedonia dhe rajoni duhet të jenë pjesë e Bashkimit Evropian. Po okay, sot të paktën nga një leksion se si proces është Serbia, shumë i vështirë dhe Maqedonia nuk duhet të gjunjëzohet, të dorëzohet me njëherë në hapin e parë, sepse kjo është shumë e vështirë, të gjitha kemi kalu këtë rrugë. Tash dhe mundohem të ta spjegoj unë si shof deklaratat e tilla dhe pse Bullgaria ishte ndër parat që pranoi pavarësinë e Maqedonisë fillimisht, po pastaj edhe me emrin kushtetues. Është njësoj si politika tash zyrtare e Beogradit, e cila thot ne me Malazezët jemi bratski narod. Jemi popull vlazëror. Dhe mandej thot se ne jemi me veprimet e veta, ne jemi mbrojtësit e ortodoksizmit në këtë rajon. Pse? Sepse thot se vetëm kisha ortodokse serbe mund të jetë tash atë terminologjia të kishtare nuk e di, po ajo që ka autonomin, autocefalin edhe në Malxhi e kështu me radhë. Për shkak se ato i llogaritin serb. Fundi i kësaj pune është se ju jeni serb. E njëjta arsye është edhe me bullgarët. Po ju pranojmë, ju përkrahim të vazhdoni të ndaheni nga ndikimi verior, të jeni më afër ne dhe mirë, po në fund ju do duhet të pranoni se ju jeni pjesë e jona. Kjo është arsye sepse ata kanë vepruar ashtu. Mirë, po historia duhet të linjet historianëve. Nuk mendoj se ne në këtë debate dhe politikanët e të tjerë do i gjenë. Nëse i lejmë ata të presim se komisioni do të merret vesh ndonjëherë për historinë e përbashkët, dhe tini të bindu se nuk do të ndodhje kur. Prandaj edhe, nuk janë marrëdhëniet bilaterale kusht për integrim në BE. Në non-paperin e fundit, është në mënyrë eksplicite e shkruar. Mos marrëdhëniet bilaterale nuk duhet të jenë pengesë për integrim. Kjo është kundër, jo nuk është shtu. Duhet asesi moskese, prandej ata thiren në ato dokumentet e në Unionit Evropian, edhe në atë aspekt... Pashtë të mbaroj unë mendimin, ju e thatë më heret se ajo është kusht. Unë them që sështë, këto në basë emisionit do të kontrolloj. Mund desha parës të kontrolloj, po diçka në internetin së jam okej. Se pikërish në këtë dokument thiren në ato gjana, se për qenë antarë Unionit Evropian duhet eliminohen këto gjana, i ketë gjitha në non-paperin e fundit shkruan pikërish këtë që themu. Nuk di qëfar është ajo, po këto janë bazat për qenë pjese e antarë Unionit Evropian. Ta shpëse themi dhe se Bulgaria është qesharake në këtë qëndrim. Nuk ka popull i cili është krijuar nga Zoti. Se cili është krijuar në një moment caktuar në rrethana të caktuara. Po aq më tepër në Ballkan që se cilin me se cilin ka. Jo dhe kudo, jo vetëm në Ballkan, kudo. Edhe gjermanët krijoi Bismarckun, mos gabofsha. Etjer. Nuk është asnjë çfarë arsye timi se ju nuk mund të jeni popull i veçantë dhe nuk mund të keni gjuhë të veçantë për shkak se që në keni formu para 50-60 vjetëve. Mirë, Greqia ka pasur gjithmonë konteste me pjesën e Qipros se ka të zgjidhur çështjen të pasgjidhur çështjen e çanëve, po u bë pjesë e Bashkimit Evropian, cilat kritere ishin për të antarësuar Bullgarinë në Bashkimin Evropian. Ta qartësojmë pak punën, mos të bëhet një borxh opinionit. Domethënë gjitha këto kërkesat që i bën Bullgaria si antare e Unionit Evropian, si ka ju, pse ka ju, ne përsëri mund të bisedoj, a ka pas
Prandaj pyta është dështimi bashkimit merit, europian. Sëse... Ajo është çështje tjetër, është një temë që çi duhet çelim një bisedë për ato. Por tashi çdo gjë që bën Bullgaria është në rezolutat pranohen nga Këshilli e ministrave të Unionit Evropian. Si rezolut, ajo aplikohet, pranohet ajo. Edhe në bazë të atyre rezolutave, Bullgaria bën këto blokada, sepse edhe një shtet që bën vend veto, ani se 28 shtatë sa janë të tjerë, janë, ta, për shembull, Macedonia, ishin edhe për me Greqinë tjetë pjesë e NATO-s, vetëm vetoja e Greqisë si një shtetë e eliminon të Macedoninë. Tani 26 shtetet e tjera mbështesin Macedoninë në këtë rast? Mund të mbështesin, mund të mbështesin, që unë thomë që po edhe e mbështesin. Për NATO, Holanda diçka bante andi këndi, por ja të themi 27 tjerë mbështesin, Bulgaria thot nuk mundet derisa që këtë kontest. Prandaj them, janë shumë me rëndësi marrëveshjet në start kur miren, si përpilo. Në që si ti ke përpilu për një histori të përbashkët, nuk ke ku ti hikish nga pasaj. Atëre, zoti Luma, ka qasa reale që element, kjo të element, domozdo, të kalohet dhe ne të vazhdojmë rrugën e integrimit apo jemi të blokuar? Këtu desha edhe unë të vi, po prita, dita të mbaroje, zëtriu bisedën. Gjithë se si ka, ato që përmendi, kam dhanën edhe me një deklarat tjetër, nuk e kam përmend emnin e shtetit, po kam thanë, po që se pala Bulgare dhe Makedonase mbeten me hendeqe, nuk i afrojnë qëndrimet për të tejkalu këtë problem, që Makedonisë në qilet rruga, jo të bata antare, po në atë qilet rruga për të hecë proceset tjera që mandej janë obligative në politikën e mbrenshme të reformave këtu me radhë, ato janë kapitujve, janë pjesë tjetër, po ashtu që do kemi ende ne biseda për këtë punë, edhe do zgjase këtë proces. Por, për ta te i kalu këtë, për ta qelë, për t'ja dhanë Makedoninë në qelësin, t'hyë në këta qelë rrugën për ta shkel kamba në këtë kaldërm të ecjes drejtë Unionit Europian, duhet ti të zgjidhen këto problem. Atë kam dhanë edhe me një deklarat, kam thanë faktori i tretë, pjesë e Unionit Evropian, këtu përmend Gjermania, gjithsesi Gjermania do jetë, si pas edhe mendimit tim, lider në këtë drejtim, ato do bëjnë përpjekje të thiren, ndoshta edhe në kontestet e disa shteteve që kanë qenë pjesë e këtyne mos marrëveshjeve, që... Por nuk e kam penguar në procesin e integrimit, rrugtimin e shtetit. Unë mendoj se ashtu diçka do zgjidhet, procesi do hapet mundësia, dhe bëhet një marveshje mes palës Makedone dhe Bulgare me angazhimin e faktorit Europian të ashtë të them, ja të themi letjetë kjo edhe Gjermania, ndoshta edhe të tjerë dhe të mbështesin këtë, dhe ajo rrugë do qilet, por problemi edhe në brenda rrugëtimit Makedonisë do jeti i hapur. Edhe ajo problem duhet përsërit zgjidhe. Në atë dokument ka edhe një klauzul në fund, thotë cila do qoftë par, po që se nuk pajtohet me këtë formulim, ja tashe ka, po që se Makedonia me ndonë, edhe është që unë mendoj se do gaboje po që se e banë këtë, po ja të themi se ka atë mundësi ligjore me një garancë ndërkomtare, se ajë dokument është ndërkomtar, thot ka drejt ta suprimoje veprimin e ati dokumentit dhe institucionin duhet Unione Europianë ta njoftoje me një qëndrim të shpalës që e refuzon, nuk pajtohet me këtë marveshje, dhe marveshja dërpret funksionimin në bas një vjeti për ditës kur deponohet kërkesa për të ndërpre marveshje. Në më thënë, edhe me momentin kur do të ndërprish, ja, thot Makedonia, ta shfuqizosh marveshjen, prap marveshja edhe një vjetë vazhdon, me siguri është lanë hapsir, që palët tjerë kuptohet diplomacia ndërkomtare, europiane, ta bindin palën ka dale pse e bënd të këtë, do gjejmë mundësi ta bëjmë kështu e kështu. Në më thënë, Makedonia, po që se mendon kështu të ece, duhet ta bëjë këta. Ta ndërpreje, thote, unë nuk pajtohet me këtë, e prishi këtë marveshje, po që se Bulgarët insistojnë krye këpët vetëm më këtë elementin e i mohojnë, ka elemente tjera që janë favor edhe të palës Makedone edhe palës tjetër, thiren në dokumentet ndërkomtare të OSUVS të drejtave të Unionit Europian për drejtate njeriut, ku Makedonia me të drejt kërkon
ketë interesim për palen, për pakicën Macedonase në Bulgari, por nuk dim të shi në Bulgari, a ka zyrtarish pakicë komtare Macedonase? Po, nuk e di. Janë dhe të organizumë institucionalisht. Jo, a kanë në graf, kur ribat registrimi atje, se janë Bulgar. A si, se janë Macedonas. Nuk di në Macedoni, në të grafën, a ka graf, se ka pakicë Bulgare. Kështu që janë prandej, sot atë dje lexova se drejtora, kryetar, kush është i ati komisionit për registrim, thot, si do fillojmë registrim afro, s'kemi liqë për registrim, me siguri, aludon në shumë sende, ku kryen edhe grafave me përkaci fetare, kështu me ratë. Do me thani, janë gjana që duhet pastrohen, këtu nuk ka emocione, këtu në diplomaci, në diplomacia nuk mbrohet me emocion. As me pseudopatriotizm Facebook janë. Ate, loj gjanash, unë nuk e di Facebook ata, me sigur edhe në palen Bulgare ka edhe qalqet atila. Ajo që tha Zaharjeva, edhe ajo duhet, me siguri, duhet ketë, mund të bëhan këto probleme edhe për shkak të zgjedhjeve. Shohim palat e thunë, nuk besoj se kushdo, cili do qoftë politik me ardhë në Bulgari, bylle mund të keq për keqsoje rjedhat e këtyre bisedime, se sa t'jape do një shansë matë mirë bisedimeve. Pra ndaj, unë fajtohëm me ata se Zoti Zaev është optimist për të i mase, a i din se ka shumë momente vështira që duhet të i kalo, do është do të ketë disa momente ku edhe pala Macedonase duhet t'i gëltise, si thonë këto patatet nxehta, apo ngështenja, apo zdiqka, këshu që duhet të gjana të pastrohen dhe të hapet kjo rrug për të hecë në drejtë rrugtimit të jetë ma i shpejt drejtë Unionit Europian. Sepse këtu edhe Shqiptarët në Macedoni gjithsesi janë të interesuar kjo problem të zgjidhet. Edhe si pas mendimit tim, u bo shumë mirë që Zoti Osmani është pjesë e këtyne bisedimeve, është lider në politikën, në udheqin e politikës jashtme dhe bashkë me premjerën dhe stafin tjetër do besoj se do gjenë mundësi. Por, gjithsesi, a ashtë tash nuk e di para kujt ai komision që është formu i ekspertve jep logari, nuk e di kujt jep logari, kush duhet të kontroloje, atë nuk kam njohuri, a Parlamenti Macedonisë, a direkt ministri punve tjashtme, a premjerit, këtu si është formulu a i komision dhe para kujt, a jepa, a është e pavarur. Në momentin që ata kanë një mërveshje, është gabim ata a dasht t'japin dikujt informata. Nuk mundet ata vetëm ashtu të punojnë, sepse fundit janë edhe si qytetarë. Ato janë ekspert të fushës, janë ekspert. Ata thonë se janë ekspert, e bë nuk dim se janë ekspert. Sepse ka nga të dyja palët dhe nuk mund... Këtë në regullë, po për them. Unë në bastë të deklaratave që i pash, pala Bulgarisht e shumë e pregaditun, deklaratat e fundit i ndigjova shumë e vëmendje, se pala Macedonase, me vetëm njëni i pales Macedonase në telma pash, se ishe paka shumë i, edhaj ishe në këtë drejtim, ka dale, mosu ngutni, ne dhe gjemë zgjide, dhe bëjmë atë që mendoj edhe une, mu më pëlqeu, do shtëpse une mendoj ashtu, dhe më thënë, atje duhet të regohet gjaktosi. Oshë problem që egziston, ajo është tash unë jam mjek, unë nuk mund të temë problemi... Si me doktor ju pëlqenë gjakftëtësia në këtë anar, ka në tjetër u pëlqenë ofendimet, jo, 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 mu nuk unë pëlqenë, jo, jo, thash unë. Po ju thoni se ishin shumë pregaditet, ato... Kush, janë atat pregaditet, se atat tira... Janë me qesharak, janë me deklaratat e fundit, janë qesharak komplet. Tash unë flasë për komisionin, nuk flasë për politikanë. Ajo politika është qëtër gjështje. Që dhe komisionit njëtë atë qëndrime? Jo, jo, po e komisionit... Pjesa bulgare e komisionit atë njëtë atë qëndrime? Jo, jo, pjesa bulgare atë shumë mirë kanë thënë, deri që këtu kemi gjithë zgjidhje, besojmë se edhe që këto kapituj di zgjidhin. Por në duhet ko, ti te i kalojmë, unë shumë mirë i kam dëgju ato, e di. A politika është politikë. Ajo është, ne dim qka është politika. Po politika dhe atë zgjedhe, i kaj punë, jo historianet, atë i temi sigur. Jo, ata bazon, do mëzdo materialit, pa ashtu është dokumenti, unë prandej thash... Po, ma kompromisin politika dhe bëjë, historianet po i lamë, nuk do mërë nga sotë e nishim jetë, e një sigur. Përshëri nuk mund të kuptomi, unë nuk them politik, dokumenti është përpilu ashtu që nuk është në favor të asaj si që deklaron pjesat dërmuse e intelektualve Macedonas. Për qashtjet historike.
nuk është në favor të atyneve pikërisht klauzula që thiret për historit për bashkët. Kur keti historit për bashkët, ati ka shumë gjana që duhet pajtojsh se qashtu ka qenë. E të njëtë një gja, duhet të kërkojsh edhe për palës bulgarë. A për shemë se në qëtë ko, ti ke ardhë. Ajo periud, një pjesë e Makedonasve që kanë hynë në institucione në pjesën e okupimit bulgarët Makedonisë, ata e kan pranuat si qlirimtara dhe nuk e kan pranu si okupator, edhe janë bu në shërbim të falat qeter që është kundërshtu, janë vra, janë persekutu nga, kjo është kudo, kështu është bo. Edhe këti se ne mohon, ashtu ka qenë, a edhe në zere dokumentit të prej 41-shën, derin 45-ën, komunën e strumicës udheqës komunal ka qenë kjo, që atër është deklaru bulgar, tash është në Macedoni, është ky, a i do të thot ata ka dokument për ata. Në kohën e perandorizës manë dhe zirin plët administrator shqiptar. A i bën kjo turqë ata? Si. A i bën turqë ata? Jo, nuk i bën për historit për bashkë. Nuk i bën turqë. Bën historit për bashkë. Bulgarien e nuk thot të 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 Pararësit tu i kanë thënë turke, elhamdulillah, nuk kanë nënkuptur se janë turke. Jo, pararësit e misë kanë thënë në përfshatra, turkiam, elhamdulillah, asë një fjallë turqe. Në qytetës kanë thënë? Pararësit e mi, të tregoj tita kështë qartë, ka pararësit e mi kanë ditë turqisht, këtu e kanë pru abetare Shqip këtu në Macedoni. Ashtu, dhe të tjene me një mabet. Rëndaj thëmë, kështë që tjetër atje... Kjo nuk i bëni turqë ata. Jo. Këtë argumentim se 21-shin dikush pas ka qenë bulgar dhe kryetar komune, nuk e bën bulgar komplet një popull. Nuk thashë, atë deklarat e ke, sot ke shumë njerës të deklaron ashtu. Pra ndë them, ata ajo shështje tjetër, ne të këthemi ajo që bazot në dokument, se në përshemë të marim një element të gjyqësis, në gjyqë, nëse i gatshëm të dëshmojsh pafajsin, me dokument, je i pafajshëm. Nëse nuk mundesh, pa marë parasysh se si e i pafajshëm. Nëse e ke bo fajn, me dokument i pafajshëm. Nëse e ke bo fajn, deris dokumenti, je i pafajshëm. Kjo është filozofia e drejtësis, kjo është shështi tjetër, filozofia e politikës është kështu. Kështu që unë e flasë për elementin dokumentu. Qka është dokumentu, ajo është. Edhe pikë këtu s'ke e qatë bajtë tjetër. Atëherë, tani çështja tjetër është se sa kjo veto bulgare mund të shkaktoj krizë mbrëmshme këtu. Vendin tonë, vrej nesëre të tjene, të themi. A, kjo qeveri po përjeton disa tronditje. Dhe tani, qeveria shumë ka sfida për para, sa i përket politikë bërjes brenda për brenda vendit. Pikrisht, tronditja pare ishte pas në shkrimit mërveshjes prespës. E dyta ishte i insistimi për ndryshimin e metodologjisë negociatave nga Franca, edhe në anulloj antërsimin NATO, nëse zga boj. Tash, kjo e treta. Shumica është e hollë. Durimi në masë, sigurisht që... Pa duhet të përfitohen po e në politikë, po flasë për opozitën Macedonasë, të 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 të. Aqë ma tjetër kur është në një situatë që edhe po të ishte vëmëro dhe përmëne në pushtet, nuk e di që mund të kishte gjetur në një zgjidhje ma... Mëndë se po të ishte vëmëro dhe përmëne në pushtet, ne akoma dhe ishim duke negociu me Greqi, nuk dhe ishim në kacë. Mendoj ashtu, të pakten ajo vëmëro që ishte, po edhe kjo tash ka pak ndryshime, mirë po jo të pakten ndrejtim të fushën e politikës jashme, nuk shoftë se ka dhe një ndryshim. Nuk mendoj se është interes shtetënor që opozitat bëj hapa për të nëzit edhe më tepër mlefin të themi që ka populata ndaj vetës fundit bulgare, sepse me gjithat e duhet të kihen parasysh gjithmon në rend parë dhe tjenë interese shtetënor, jo grupor partijak, të shofim si dhe projnë, dhe rritash ato kanë patë... Në parlament në seans të komisionit apo për politikë të jashtme të mlidhet dhe të bëhet një konsenzus, të arrijet një konsenzus i përbashkët politikë, gjë që
pushteti ato nuk e pranoi. Mirë po. Pra, kërkon takim liderësh, kërkon çka nën kupton, ata kërkojnë të kemi një konsenzus, tani... mirë po çka nën kupton me konsensus. Po nuk mund ta dim pa ulur edhe pa pa i pa, treguar mbrëmje. Pa shifë nuk e di a ka mirë, më besoj nuk është. Edhe... Takim edhe me liderët e opozitës shqiptare në këtë drejtim, si duhet të rjeshtohen shqiptarët, se ashtu. Kjo është shumë e rëndësishme kjo pjesë. Unë me gjithatë mendoj se ato do ta shfrytëzojnë situatën për përfitu poena politike, edhe pse nuk duhet. Në gjithmonë mund të themi kompromis dhe marrëveshje për fqinësi të mirë, po çka nën kuptojmë, ja po e shohim bugarët çka nën kuptojmë me fqinësi të mirë, fshirje. Njësoj edhe VMRO, ta shofim se që ka nën kuptojnë me kompromis. Okej, okay, duhet kemi qëndrim përbashkët, gjithë, pozitë, opozitë, konsensus. Okej, okay, po qka nën kupton me konsensus? A thash në di fjallë tjetër, a? Kompromis. Ah, të falj. E një të gjoha kompromis, konsensus. Dhe kompromis bëvje dhe në konsensus. Kompromis, konsensus, nacional, në kuptim ma gjithë përshirës. Ska fjallë. Esakt. Fatkecish me ndoj se ashtu do të veprojnë, dhe nuk duhet për shkak se ne brenda për brenda jemi shumë të polarizuar. Jemi të polarizuar edhe në aspekt etnik, jemi të polarizuar edhe në aspekt partijak. Jemi të polarizuar edhe brenda etnive, parti të ndryshme, opozit. Dhe kemi ardhur në një situatë ku tashmë argumentet nuk kryim punë fort. Më shumë veprim në bazë të emocioneve. Gjithmonë këtu kam parasysh në aspektin e politikave të brendshme dhe duke e përfshi edhe LSD man këtu. Nuk mund t'ja lejosh vetes të deklarosh se ai tjetri duhet të eliminohet, duhet zhduket. Vetëm për shkak se nuk mendon si ti dhe vetëm për shkak se nuk ti lavdëron të arriturat në politikat e tua të jashtme. Dhe pse nuk e lavdëron antarësimin NATO e kështu me radhë. Okej, okay, ata zbëjnë mirë që nuk i pranojnë disa suksese, por kjo nuk do të thotë se automatikisht i ketë drejtën që të deklarosh se veçmë nuk e përjeton si oponent politik, po si një armik. Dhe ty këta duhet të eliminohen, shofun, lexoj, ka antarë ndryshëm edhe njërës me ndikim brenda partisë, dhe kjo nuk më pëlqen mirë, po kretë kjo situatë. Mendoj se në fund mund të ketë edhe benefit. E bisedum pak. Mund që të ndikoj të pala Macedonisë, ta kuptoj edhe më mirë pozicionin e shqiptarve, brenda Macedonisë, sepse do të shofin në lëkurët vetë se çka do të thot dikush gjuhës tënde, ti thot gjuha Macedonase e ashtu quajtur, ose mos ja përmend fare emrin, për thot e gjuha zyrtare e ashtu si që thot parafërsisht kushtetuta jon, jo parafërsisht, për në parim. Parafërsisht jo, po shumë saktë thonë në parim, në parim 20% e popullatës. Dhe ndoshta jemi ndoshta them, mos qofshim e vetmja, mund të jemi ndër, sigurisht se jemi ndër shumë të paktat kushtetutë në botë që si kategori kushtetuese kemi përqindje. Nëse 20% që tek ne sa i përket përdorimit gjuhë është kategori kushtetuese. Dhe kjo mund, ka shumë gjasa të jemi edhe unik në botë. Ndështë kjo, mund të vetëdisoj dhe të kuptoj edhe pozicionin tonë, pëse ajo në pengon dhe në base, pas të kalimit kësaj sfide, mund të edhe të ndodhin zhvillime tjera pozitive që do të jemi në benefit për gjithë.
shohim, zoti Luma, sa shqiptarët tash si do të pozicionohen shqiptarët këto, sa kjo situatë mund të shkaktoj krizë, dhe sa mund të shfrytëzohet nga pala shqiptare që me një farë mënyre nëse kërkohet nga të gjithë për të arritur një konsenzus i përgjithshëm në nivel të shtetit për veprimin e matutjeshëm ndaj politikave bulgare, sa do shfrytëzohet kjo për të mirë nga pala shqiptare që të kushtëzohen me një farë mënyre pala Macedonase në... për ndryshime kushtetuese që një ere për gjithmonë shqiptarët në Macedoni të jenë kategori juridiko kushtetuese. Kur ishte kontesti greko-Macedonas në lidhje me emri dhe zhvilloheshin bisedat edhe në New York edhe gjithandej, ishte atëherë kisha mundësi ato udhëtsinë politike t'ia propozimin tim që në ato komisioni, në ato grupe, të kemi edhe përfaqësues shqiptar që do të, sepse kanë të drejtë edhe historike për emri, të jenë pjesë e bisedimeve mes palës greke dhe Macedonase, të kemi edhe shqiptar, plasë për vitet 90. Mirë po, ky propozim nuk është përfillë. Nuk u përfillë edhe mbeti ashtu, edhe ne deri në fund, në fakt, nuk kemi pas fare ndikim në këtë drejtim. Në më thënë, ma dje as politika zyrtare shqiptare nuk ka marë iniciativa të jemi pjesë spaku edhe ata lidhje me kontestin rreth emrit apo personaliteteve që ndërlidhen me Macedoninë antikë. Gabimi si pas me, e kam thane edhe dikundit se di kam arru tash në cilat emisione, apo në gazetave, gabimi i madh që i bante Macedonia në mënyrë permanente derisa zoti Zaev e ndërpreu atë proces gabushëm për anticitetin e preardhjes Macedonase, që ende pjesa e VMRO-së dhe qarqet tjera kanë mbështetje me këtë drejtim, bani dam pikërisht karshi shumë gjërave që doli bje fjala kisha e Kirilli dhe metodi kush janë, shka janë shumë e radhë, si do të mbroje Macedonia për kacin slave, si që kërkonte Bulgaria të këtyre babalarve të alfabetit të Kirilik. Dhe pikërish Zaevi ishe aj që e bëni këtë hap burror si pas me e pa marë parasysh se pat kritikat shumëta, dhe e ndërpreu atë element. Kujtoj se edhe në këtë drejtim do mbare hapat të tiju, që edhe këtë element me anën bulgare të tejkaloje për interesin shtetënor, si që përmet tu, të Macedonisë dhe të gjithë qytetarëve të Macedonisë, të shi 30%, 25% apo sa jemi dhe shofim në zgjedhjet, mos të vuajnë për shkak të kapricave, të palve këtu. Gjithni une insistoj se këtu në kjo se ti nuk e respekton një marveshit cilin vete ke nënshkrujt, nuk mund dalish para opinionin ndërkomtarë të shjo unë kam të ndrejt. Se ajdo të gjithni thiret në ta. Ashtu edhe palat tjetër, po që se është pajtu për këto gjana, s'ka ku të shkoje. Në kjo se aj është pajtu dhe është nënshkru se është me qenë se është pjese Unionit Europian, ai duhet të respektoj gjitha dokumentet për drejtat e njeriut, përfshi edhe nacionalitetin Macedonas në Greqi. Edhe këtu pik, këtu kush e di, jo Zaharjeva, niqin Zaharjeva mund bëjnë gjithë një gjyruti, edhe zhurmë, edhe përsëri para argumenteve dhe fakteve dëheshtë. Edhe kjo problem kështu duhet të tejkalot, edhe besoj se do të tejkalot. Të këthemi në atë faktori shqiptar, shqiptar në këtë konstelacion të mos marveshjeve. Fatkeqësisht nuk kemi ne. As antar të këtë, unë në një gazet përsëri gjithni e përsëri së këtë, se ka mundësi diku shtote pove, kemi ndigju të je këtë anë atër, kam thënë, pse në këto komisione nuk ka ekspert shqiptar, që me gjitha ta kanë mundësi të japin kontributin e vetë në tejkalimin e këtyne gjërave. Shumë ma ndryshe do të tingloje palës bulgare, kur një qështje
që është faktografi historike, do të mbroje edhe shqiptare, edhe makedonasi. Atëraj s'ka, si të të jo ka dale, nuk është është. Le tjetë të zonë kryengritjet e ndryshme në këto hapsire ku janë, ku kanë marë pjesë bashkërishë edhe shqiptare dhe makedonas, okay. Apo të veçanta, apo zdi ka pas komitetet ndryshme edhe bulgaro-shqiptare, edhe kështu me radhë, kështu me radhë, janë fakte historike për cilat ma shumë, unë shumë mënyrë si përfaqësore, di ka ekspert historian që mund të thiren në këto argumente dhe t'japin kontribut për te kalimin e problemit flas për pjesën e historisë përbashkët. Historie e veçantë, më sëndë e është qëtë qështë. Mirë, aspekt... politikisht, sa mundemi me kushtëzu, me përfitu, apo me kërku, që thjeshtë të bëhet një konsenzus i përgjithshëm, që të bëhet ndryshime në kushtetut, dhe njere përgjithmonë të regulohet statusi juridiko-kushtetus i shqiptarve në Maqedoninë e Ri. Unë mendova se e ke fjallën roli shqiptarve jo, në këtë kontest. Ashtë e kemi temën e ashtë këtër qështje. Për të dëshmuar Maqedoninë se është shtetë multietnik dhe vlerë europiane. Nëse është vlerë europiane, kjo është... Për këtë unë edhe kam shkrujt, edhe kam marë pjesë shumë në bisedat partijake ku kam qenë pjesë e kësaj, po atë kesisht atë që kam kërkune nuk është. Nuk është marë parasysh, gjithë një ashtu dhe bylle-bylle jam etiketu si nacionalist shqiptar që vetëm shikon këto gjane, bësë është me rëndësere. E kom fjallën tashi në këtë fasë, ti derisa ke në kryet institucioneve zavendës premier, ke është pajtu qeveria që tre mujtë e fundit të para zgjedhjeve premier shqiptar të ketë, kjo është shumë një avancim, ima, është ty një tabu temë, nuk është arritje ashtu si që u prezentu, por me gjithë të është një arritje dhe është një avantaj, ke ministrin e punëve të jashtme shqiptar, këto çështje tash në këtë fasë bëhen në institucion. Atje duhet ngritën iniciativat, ke grupë, parlamentar, grupe parlamentare opozit, ku duhet ngrenë iniciativa, si pas mendimit tim, duhet pastrohet njere për gjithmen, titulimi apo titulari i bartësi i gjuhës Shqipe, kush është? 20% apo shqiptarët? Kjo është defekti, edhe për këtë kohën, kur marveshja e Ohrit përpilohej, kam pas iniciativa në të kohë, vëretjet e mija të deponoj në kryesin e partis të bej kadale, kjo nuk është në regull, edhe ajo është thuf atere prej kombinimit. Kështu që mandej kam shkrujt për ata, e kështu me ratë, kështu ka dokumente që janë publiku edhe i kam edhe në arkivin tim. Kështu që këto gjana janë procese që janë në rjedhe sipër. A është vlerë, po, a është vlerë europiane, zotje Luma, që më një shtetë multietnik të gjithë të respektohen, të kënë respekt të ndërstilën. Vlerë, gjithëse si është, nuk është vlerë europiane, të thuat 20% e fletë. Ashtu, pranda ju pyta në këtë kontekst, ju pyta, sepse nëse tash ne po pretendojmë që t'jemi pjesë Europës, pretendojmë që t'reformohemi, ku jemi këtu me reforma tona, në më zonë, a punohet dëshka në teren në këtë drejtim, po në gjithësor, po reformat shëndetësi, po reformat në arsim, po reformat në... Ato bëhen... Ka shumë pun, po... Ato bëhen... Jemi në një rreth vizios dhe vetëm silëm i dhe azizëm. Aqë sa është bë, aty jemi. Sa është bë, sa duhet. Nuk them se sa është bë asgja, por nuk është bë, sa duhet të i kalohen këto probleme. Këto probleme që duhet definohet krye këput. Tashi, parashtrohet pyetja me kushtetut, jemi apo s'jemi shtetë formosë? Edhe dalim një kategorit njerëzve, thonë, po, jemi. Unë them, jo, s'jemi, sepse kjo dhe kjo, nuk është inkorporu në atë kushtetut, që ti t'kesh shtetë formosë dhe t'kesh ingerenca të barabarta si pala tjetër. Edhe këto gjana, unë mendoj, nuk bëhen, me sigurin, basi sa është bëhet dëritash, jasë, aqë kemi kapacitet ne, të i kalojmë këtë problem. A përfshirën në kuadrë të kornizës negociatore, edhe të qështje të brendshme që i ka pas pastrojmë këtë, unë nuk e fajsoj palen Maqedonës në këtë aspekt. Ne aqë kemi punu, aqë kemi arritë. Kur do punujmë ma shumë, do arritë ma shumë. Edhe për ato do njërës kompetent, do njërës
që nuk mundet, unë do t'japi drejtor ty, pse ma mban ti çantën, ose minister do bosh, pse kanë kënë garen basmeja, ajo nuk funksion, ose pse ma dhuron mu, apo t'ka dhanë dikush t'ka ba me sy prej palës tjetër, e kjo është i mirë për këtë funksion, edhe a i thotë, po, e vëjmë ato, e kështu më ratë, këto janë gjana, këto janë këto defekte. Por, unë kujtoj se, tashi, është një digresion prej një teme, kalojmë në një temë tjetër. Unë jam i gatshëm për këto tema. Jo, në rregull, po. Në fakt, a i përmban këto kritere, korniza negociatore për qenë Maqedonia në të ardhmen, qoftë 2025-ën, siç po thuhej në fillim, apo kur do që të jetë? A janë këto pjese në kuadër të kornizës negociuese që të jemi pjese Europës? Po, në këtë drejtim keni të drejtë, ama këtë e bën institucioni shtetë, këtë e bën Bulgaria konteston në Greqia, që e bëni, për ne, kush duhet kontestoj? Për këto punë që të forcohet në planin ndërkombëtar këtë problem. Të shitak, nuk du të hymë në të tema, janë gjana që nuk si të hymë, nuk s'kemi ko të dalim, dhe mund të keqë kuptohme. Pra ndaj, janë përqashtje tjera që duhet bëhan, të shitë, ka edhe probleme shumë tjera, kemi një problematik tjetër që poshtë nuk është teme diskutimit sonte, kështu që duhet gjithsesi, por duhet punohet, jo me njerës të rastësishëm, jo me njerës që bëjnë lajka para qitën para institucioneve shtetnore, unë jam me ty, se të duhet të më afirmojsh, por duhet të dalish të ti përbal, të zëtëni, atërje shumë ma i mirë edhe për palën tjetër, zëtëni, që këtu edhe që këtu ti ke gabim. Këtu edhe këtu unë i kam gabimet, ti do t'i hekesh gabimet e tue, unë e t'vijat, ajde t'esim që shkojmë në Europë. Për ndryshe, nuk mund shkojmë bashkë në Europë. A shifet një disponimi t'jëllë? Unë nuk shof ala, ende nuk shof. Nuk shof ka pala shqiptare, nuk Maqedona se s'kam se, sa ti interesohen për këtë punë. Për kundra zi, unë mendoj se ka lëvizje, ka lëvizje pozitive dhe ka pala Maqedonase, ka qasje shumë ndryshe ndaj kërkesave shqiptarve, që nuk temë se është shkëllqyshme, po shumë ndryshe. Vetë fakti se edhe marveshja për bashkëqeverisje është, ashtu si tha edhe vetë, doktori, se për herë të parë kemi minister të jashtëm edhe do tjetë... Se vendës kryo ministrin e parë? Po, pikrisht, se vendës kryo ministri parë, edhe se në zgjedhje, de facto, zgjedhje të arshme, kur do qofshim parlamentare, do të organizohen nga një minister që do jetë propozimi partijës shqiptare në pushtet BDI. Kryo minister e kemi? Kryo minister, prap Gabova. Ok. Dhe këto, sigurisht, duket se është një qasje shumë ndryshe. Ne kemi edhe disa probleme tjera. Po, se cili shef interesin e vetë, se cili do në avansim dë vetin, pala tjetër me pat drejt më shpeshtej është ndjese, po të avansohen pozita e të tjerve, jo Maqedonas në Maqedoni, ata do të humbin diqka, nga dalë ka nista kuptoj, për ka dhe një dëvërtet tjetër shumë të madhe, jo vetëm të shqiptarët. Kryesisht në Balkan është ajo, për tash jemi këtu të ne, flasim për shqiptarët, ja po flasim për vetë vete. Ne kemi fatkeqësisht shumë njërës të bindur se janë pronartu të vërtetës absolute. Ne kemi fatkeqësisht shumë njërës cilët nuk janë të profesionit, për shembul, gudzëj, tjapin propozime për marveshjen kornisë të ohrit, juridike. Gudzojnë t'japin propozime për zgjidhje kushtetuese të një teme të caktume, edhe pse nuk ka as përvojen, as kualifikimin minimal për një gjë të tij. Dhe vazhdojmë t'jemi të bindur se ato propozime të tona me patë drejt janë refuzuar. Sigurisht, se ka pat, që përmendi doktori preambullën, verzioni i pari preambullës u pranu me formulim ku nuk përmendeshin populli shqiptar, populli turk, populli kjoj, por
Maqedonia është shteti i popullit Maqedonas dhe i të gjithë qytetarëve tjerë që jetojnë në Republikën e Maqedonisë. Dhe kjo u pranua nga të gjitha palët negociuese, duke i përfshi edhe ndërkombëtarët. Të gjithë etnive të cilat jetojnë. Jo, jo, qytetarëve. A, qytetarëve. Qytetarëve. Nëse zgaboj, ka qenë të gjithë qytetarëve. Ose ishin të përmendura jo si popull, po edhe të gjithë të tjerëve, shqiptarëve e këtina atyne, po atyne u ishte popull. Pamvërsisht kësaj, a ka qenë gjithë qytetarëve, a ka qenë edhe të gjithë të tjerëve që jetojnë në Maqedoni si shqiptare, turqe, këtat, cili do kanë këto dy formulimet, është ka qenë shumë herë më i mirë se formulimi që u bë më pas me një pishmon lëkë, them të Zotit Gjorgijevski atëherë, të cilin partia shqiptare atëhershme në pushtet me njëherë e pranoj si propozimin e Gjorgijevskit, i cili sot është pjesë e kushtetutës dhe i cili thotë se Maqedonia është pjesë e popullit Maqedonas dhe e popullit shqiptar dhe e shqiptarve që dhe shqiptarët janë pjesë e popullit shqiptar që jetojnë në Maqedoni. Pjesë e popullit shqiptar që jetojnë dhe e pjesës e popullit shqiptar që jetojnë në Maqedoni. Kjo, në qëfar do interpretimi, në nënkupton se shqiptarët janë popull dhe janë shtetë formuës dikun tjetër, në Shqipëri, jo këtu. Po të mbete i formulimi i parë, dhe ishte shumë dhe të të hisë në shtetë ajo e reflekton të për gjithë tjerët, jo vetë për shqiptarët, kurse ky formulim hisë në shtetë nuk e reflekton për tjerët, po në njërë eksplicite atë ekskluzivitetin e pronë si shtetënare jep Maqedonas dhe dhe për sëri dhe them fatkecia jonë është edhe tek ne sepse guxojmë të japim propozime dhe mendime për punë për cilat as jemi të thirun, as kemi përvoje. Ne kemi pat problem me ligjin për përdorimin e flamurit, dikur. Ai ligj u votu 96, nëse zgjabo jo, 97, nga Hiqi, që fshiu Miloševiqi dikur, u bë diçka. Dhe kishte shumë të paknaqur, edhe aktor politik aso kohë, që në 99-ën pastaj puna, ndërpunët e para, bile në 100 ditëshin e parë qeveria e Gjorgjevskit, 98-ën, punën e parë që bëri ishte shpalja e ati ligji nga në gjykatës kushtetuasi si antikushtetuas. Të njëtin moment, partneri në qeveri, partneri shqiptar në qeveri, e deklaroj se është bë me miratimin e tyre, sepse do të sjellin një më të mirë, dhe për tre vitet e ardhshme nuk përmenden as fë nga flamuri. Do të thotë, po, ka pat ngecje edhe nga pala tjetër, kanë ndjejtë se po e humbin pronësin, po humbin diçka në qofse të tjerët i avansojnë në pozitën e tyre juridiko-kushtetuese shoqënore, po kjo nga dalë po ndryshon, mirë po edhe për interesat ngusht, klanor, ne kemi bërë dëm vetës shumë historikisht. Qartë, ajo është çështje të cilën mund të bëjmë një debat. Kemi raste edhe më vonë. Po thjesht, sa i përket integrimit të vendit, hapërimit të vendit, vlerat e europiane, është kjo pjesë e vlerave europiane që duhet para praktikisht të regulohet si që është në Maqedoni për të shkuar atje të përgatitur, sepse Europa nuk të do me halë. E sakt, ka drejt, doktori, kur thotë se për ne duhet dikush të reagoj, dhe nuk e thotë se Shqipëria është e që duhet reagoj. Shqipëria është e që duhet reagoj për ne. Mendoj se ka reagu aqë sa kanë vlerësu se është e arsyshme dhe e kapshme për kohën e caktume, për rrethanat e caktume e kështu me ratë. Ne dim si ka reagu Shqipëria dhe që i ka bërë proceseve politike. Jo Shqipëria, po një proveniencë politike shqiptare që tash është në opozitë,
Po, ajo është çështje tjetër. Për mua ka rëndësi çka thot Tirana zyrtare, cila partia është atë. Jo, atë kanë qenë zyrtar, atë zyrtar kanë qenë, kanë bë, kanë lëmsh në ban. Tu po është çështje, un kam kërku. Çështje tjetër është, po ajo tema. Un kam kërku nga mediumet çile tema për këtë. Edhe bisedojmë edhe për atë. Prandaj. Ta mbaroj mendimin. Mbaro, mbaro. Faleminderit. Historikisht, apo sta fat pas mbretësimit të Maqedonisë, synimet e popullit shqiptar në pikë synimet popullit shqiptar në Maqedoni janë përdor nga Maqedonasit si mjet për të përfitu një hap më tepër në integrimet euroatlantike. Vetëm atëherë, vetëm momente kur kanë vlerësuar se është e nevojshme të bëhet ndonjë avancim në pozitën e të gjithë jo maqedonasve, pavarësisht cilët në Maqedoni, vetëm atëherë kanë pat zell pak më të madh. Dhe kjo ka bërë që të krijojë edhe më tepër atë antagonizmin dhe ndjenjen e mos përkatësisë shtetënore tek ne. Kemi edhe ne gabimet tona, më herën. Kemi edhe ne veprime që kemi bë, që ata edhe mos kenë besim tek lojaliteti jonë dhe shtetit. Mirë po, po të vëndëmi peshore, veprimet, palës tjetër, rëndojnë shumë o shumë se tona. Kjo qasje po ndryshon, po shumë nga dalë, me një tempo të nga dalshme, edhe kishim dasht pak më shpejt ndryshoje, por me gjithat e pëndryshon dhe unë jam në fund, jam optimist. Ajo është pak të njëtë. Unë desha diçka... Një fjeri, ju lutem se se fare fund jemi. Po, ka fundi nëse jemi, vetëm diçka të tisqarojmë dhe të punë ashtu për spaku. Në shala këm marrë vesh gabimisht, dhe thënë kompetent në politik, për danë mendim politik, shumë çështje. Jo, për dhënë zgjidhje kushtetuese. Zgjidhje kushtetuese, po pikërisht zgjidhje kushtetuese. Po atë nuk mund të cilë ta bëj. Nuk ka le se cili vetvetes. Në jo se cili. Në si opcion për tan, kjo nuk është kështu, po duhet të jetë kështu dhe pastaj eksperti i lamis po ta definojë se ashtu është, ka drejt se cili ta bëjë që është pjesë aktuale e politikës në kohë. Dhe thirem në një konstatim që është i njoftë mbarë botë, i Aristotelit, a i thotë, fletë për zonë politiko, qenje politike. Thotë, nuk mund të jenë perendi dhe kafshtë, dhe të gjithë të tjerë, po që se kanë aftësi mendore, dhe luftojnë për interesat nga cili grupacion etnik, fetare, kshumerat, ekonomik, dhe tjetë, lufton për atë, ka drejt japë mendimin e vetë. Kjo është çështje që shpeshere është bë, abe kjo është si do të bëjmë nga kjo lami, është këtu, këti në Angli, ke në Amerikë, ke kudo, ata që janë të aftë. Nuk flasim për politikë, doktor, flasim për ekspertët të drejtës kushtetuese, nuk flasim për politikanë. Politikanë dhe qenje politike, po se cili mund tjetë. Bile, të ke fundit ligji nuk është kurrë tjetër përveç se vullneti një shumicë të caktume në moment caktum. Dhe ajo shumicë mund të përbëhet edhe nga Gomer, në qofë se dikush ka vendos ashtu. Po thamë ne, për Gomerët nuk është vendin politik, ka thamë Aristoteli, për kafshët edhe për perendit, jo, për njerëzit po. Për zgjedhje kushtetuese duhet të ligjohen ekspertët e lëmis, jo tje. Ta pastrojmë këtë që opinioni për sëri, pa marë parasysh, sa shme rëndësi këtu ne si mendojmë për opinionin, që opinioni ka drejt në ndetë reagoje mendimit. Ishe në pytje ndryshimet kushtetuese. Kujtojtë si sot, ishën pjesë e politikës, kur bosh, murën propozim ligjin për kusht. Ma aktivi, kërkuj fali që duhet të flasë në kur s'kam fol në vetën e parë njësë, për atë iniciativ ishë unë, që fletojshë loj-loj literature të gjemë si të propozojmë si duhet duket pozicioni jo në kushtetutën që u aprovu në Maqedoni dhe që duheshte veprohet në një formë, por u vepru ndryshe, ajo është përsëri tem tjetër, por
bëjsha përpjekje që të gjejmë edhe mandje ula gjithë natën në konsultim me çarqet që mendoj se se marë kanë kuptojnë nga elementet juridike shumë e radhë, përpilova një faqe të dorëzoj në ati grupit parlamentare dhe edhe antarve të qeverisë që i kishëm atër, që ta mbrojnë atë koncept që mendojshë unë se të duhet këtë. Po edhe jo, nuk kaloj. E kom fjallën, kjo nuk do me thënë se unë jam mjek edhe nuk duhet interesohëm në kjo kushtetut ashtë në regull. Nuk duhet të idhronin që se ekspertët e refuzojnë. Kështu që jo, për shfar arsye janë refuzosh që ashtë tjetër. A ajo periud që ishe para këti sistemit, periuda e Jugoslavis centraliste, kishe një shkollë që kryojshin politikan, ishe Kumroveci, dhe bëjshin shërbim, ishin të politikës atërshmet Jugoslavis. Ajo ra edhe tashë politikë mund të miret se cili aj që mendonë. Mande periuda kohore dhe kalzoje sa është i aptë të pozicionohet e këshumera. Në qojmë prej vlerave evropiane është edhe funksionimi i sistemi të meritokracis? E ashtë të tonë. Dhe njerëzit më taftë dominojnë. Unë ju falenderoj që ishit pjesë e këti debati sonte, dhe nuk kemi kun tjetër veç do organizojmë edhe debatet të tjera që janë të një rëndësie të veçanë, sidomos edhe për reformat brenda vendit dhe përfitimet. Sigurisht se Maqedonia do të përballet me sfida të shumta, qoftë në aspekt të brendshëm, po ashtu edhe në të jashtëm. Të nderuar shikues, juve ju falenderoj për vëmendjen me të cilën në ndoqët, bashkë mirupafshim deri në argumentet e radhës.